Ama tash ti për menaxhon. Ngoni mira. Po ma than Fjolla, bre. Nuk duhesh me përzi me broj kërkon. Qëto e ki shumë të keqe. Ti vish vetëm broje. Asnjë tjetër mos u merr me Unë kërkon. tani Jo, Edhe son, çka, Ardit, më fal, vetëm një sekond. Heq, Një sekond, as Ardit. bia, kush Ndoshta, kush ndoshta lesh ti. Kush lesh u bia? Kush lesh, për çfarë ardhi këtu? Për çfarë ardhi? Ajo është për çmim po. Po, are, për lufto. Lufto, pse me marr ai? Ma mirë ti me marr se ai. Unë s'dua ai me marr, ti do me marr. Që ti, ish do me marr unë ti merr. Kush e bia më jep ti reputacion me rriti bijën, kush lesh me bia, ka zënë ti mua. Na ziku A unë dy ditë kum nejt me ato që ka kajt për në kajke. Do më thonë, me pas kaq të kjartë lojën, shpresoj shumë mos me hup qit energji edhe qit ide. Kaq të kjartë lojën, kush leshi o bia, qa pia për reputacion, ton jeni kundër njëri tjetrit, s'ka mëre në Big Brother puqi puqi, shoki shoki, shoqja shoqja. Kap, luj, aktivizo, mos u bë presidenti të qëndruarit kot aty. Se ka mjaftu shumë. Sinqerisht o të ma thyve Fjolla, pasha zotën. Tani po du me shpjegu edhe një sen shumë thjesht, më kishin pyet dje do, pse ai e dakord me mënyrën që shprehet Fjolla, më ajo le të shprehet qysh don, ajo mban përgjegjësinë për shprehjet e saja. Unë e flas veç për lojën, çka më intereson mu, unë s'dal mi thon juve valla shembull është që ky. Asnjëri lojtar, edhe për Elionën, kur e ka mirë, foli mirë, siç fola videon e kalume. Edhe për Edin, edhe për secilin. Mos më krahasoni me fanca.